Të rikthyer në kombëtare, futbollistët kuqezin janë plot shpresë ndaj Spanjës mund të merret rezultat edhe pse është ndeshje e vështirë. Sulmuesi Armando Broja, një nga më të mirët e kombëtares, beson tek cilësitë e skuadrës shqiptare. Është ndeshje ndryshe atë njëon me skuadër tjetër, me lojtar tjetër edhe kanë ndeshje shumë vështirësi. Dhe në Spanjë janë ekip fort, po edhe ne jemi edhe një ekip mirë. Kemi cilësitë tonë, jena gati fizikisht. Herdi Prenga rikthehet pas 4 vitesh të vesh fanelën kuqezi. Ftesën e rejas ja dedikon paraqitjeve të mira në Hungari. Minutat që kam pas në Hungari kanë ndihmuar me ardhë prapë këtu me kombëtaren. Jam paraqit mirë aty edhe do mundoj të më bëj sa më lehtë për atë. Kombëtarja shqiptare po stërvitet e plot në Barcelonë për ndeshjen e së shtunës me përfaqësuesen spanjolle.